Oh, Rick Ross is back. Gonzales, erdhe në ata për ti mundu ato. Më kam do të diska e së diqë mërë, kam dal me i tjetër, po më duket si i tjetër. Po si shte këshu sot para ditë këtë... O, oh, lele, se kjo pëdallë, lese ka lele. Zemra. Dhe përush. Jam bio. Bio, e shof, e shof. Një për ty edhe një për mua. Wow, se co. Bo, sa na ke stresu sot, le përush. Faleminderit shumë që pranove të vinim në kamping natën. Ah, unë vdes që të dalë në kamping natën. Ishte shumë e rëndësishme për mua. Po më falë, nuk vinim do të kamping ditën, se për shemull, tre herë që kam levis, tre herë kam shkenë në bajga. Më janë bërë atletën nga Versace në Kakësace. O zemra, po ky pra ky është lezeti. Lezeti është që të dalë natën, në natyrë, në ndritën e hënës, në ndritën e yjeve. O, Zot, unë shmëndem kur dal natën në natyrë. A qërë sa të kam qunë në natyrë, le për ushti do ishe bo me të beta, moja, qërë sa të kam qunë. Toka, bari, pemët, ajri, jo, era. Pas ka rëshitë, kom për. Era, që është kjo erë kështu? Është era e parfumit që s'kela kur erdha. A me vërte? Super! Atëherë hishi atletet, hishi atletet zemra, dhe rizë bathur, ndjej tokën. Bëu njësh këtu me tokën. Të bëhem njësh me kakën, se me tokën tu këtu është plët me bajka me lepurush. Pastaj, unë lepurush nuk bëhem do të njësh me tokën, se unë jam su të bëhem njësh me krevatin. Ku ka si krevatin? Reati, sensualitet. Kë krevati këtu është si në parajsë, pa këti fleks. Zemër... Hajde, rap, vazhdojmë. Ti duhet i pranosh eksperiencat e reja. Jam i gatshëm për çdo lloj eksperiencë që ka të bëjë me gjinim febrore. Tjerat më bezdisin. Okej, okay, mirë. Më thuaj pak çfarë ke marrë me veten? Kam marrë sport, po s'di ku e kam lënë. Ku e ke lënë? Ku është sporta Iber? Do e kem harruar pyll, rap. Me vërtet? Ua, sa shumë gjëra. Çfarë janë këto? Ka marrë gjëra shumë të rëndësishme kur del ka big natën. Okej. Okay. Fara Lini. Fara Lulledielli. Wow. Wow. Fara Kungulli. Wow, çfarë Kungulli. Dhe momenti më rëndësishëm, e di çfarë farash? Huh. Farasia. Janë të shëndetshme farat kur bëhen me kosme kështu. Kjo është janë shumë të rëndësishme këto. Okej. Okay. Kja akoma? Jo, jo, ka që këtë e gjëllat vogla. Fara kështë të qërume. Okej, okej. Gjithësësi, unë kam angst kur shikoj armë. Do më dhenë, filloj eksitohem! Wow! Eksitosh kur shikon armë? Po! Ta kisha ditë, ta kisha mu shpin me 97-ën më lepurush. Ta kisha mu shpin me armë, se të mos të dalë eksitimis dhe irë sa qëkosh me në pauzë. Më falë, më duket se kish kuptove, ju eksitohem në atë kuptim, do më dhe në eksitohem që më ka... Do më dhe më panikokem, panikoshem... Po, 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 ti s'di me fojtë shqipa i shqojtë. E më një gjë e tilë është. Dëgjo, dëgjo, të lutem, po. Hiqi këto se asë një gjë nuk ka për të ndodhur. Ska hiqi për të ndodhur asgjë, po, jo. Po ku merë vesh ti, bëj budale, pikërisht? Kush vdes i pari në film horror? Kush vdes? Skenaristi. Po jo, më i budale. Kush? Pikërisht ai që thot, s'ka për të na ndodhur asgjë kur flap në parajs tjetri, i pari. Çka kam? Çka kam? Kthehem, kthehem. Ktheu. Të kthehem. Çka ke, më i budale, çka? Lordi, kam ftoft. Imagino me të do dhe i dramë e madhe, me ti fret njerës. Northi! Po? Do më ftohen vezët! Po ti s'ke më i pëse mërzitës me lepërush, ne zim vez tjera. O budal, nuk e kam fjallin për ato veze, kam fjallin për vezët e mija. Do më ftohen vezët. Po ti ke dalë, po shi si ke dalë ti pici lakëtër, ma që do të ftohen veza. Dëgjoj tani, dilëm këto më mirë, ik në pyll edhe gjej dru që të bëj një zjarr të madh këtu, edhe ti mbajnë vezë të ngrohta. Të dalë në pyll me zjetur, jo, më i shosi. Si jo?
Po jam më shojë nëse na rron çaponço. Po ne zgjidhim me telefonat. Alo. Si ka lutur? Pizzeria me fur druri? Jo, s'dum pizza, vetëm druna sill xhikan. Më fal. Po. Më fal. Ti mendon se ta mbylli rrot. Dikush do të të sjell dru këtu? Po pse çka ka? Në mes të pyllit? Po mirë e testova një herë. Lesin do ta zi ndryshe me këtë sunet e fushkryjs. Ha. E, a montun ato atë? Po. Thuaj të na bëjnë gati edhe të na sajojnë diçka në kondicioner në zë se ka po na ftofin vez kësaj budalles. Po çfarë dush sajoni zor? Norti, që kondicioneri thua në mes të pyllit, ku do të gjejmë prizën, si do të avendosim kondicioneri? Po dojtë me fugona, me gjëme në elektromotor, ku digjonë? Digjo këtu, digjo pak, digjo, se përveç të ftohtit, tani më mori edhe uria. Po s'kjeti, do të zgjidhim, do këtë sunet e fushkryz, do në i mundësoj zgjidhë. Jo, nuk e zgjidhë do të vetë, po shko në pyll, gjej dru, vrit edhe ndo një kafsh, ta pjekim edhe ta ham. Shpejt. Dalun vërë, tarzoj fisheku nën për një lop. Po, Norti, shko tani. Po, jo me shoqe. Që kërcite? Qa ishte kjo? Jo. Norti, qa ishte kjo? Mos u shetësa, pritëse, rrugojë. Qa ishte kjo? Ma prishë natën, në ndritën e hënës. Në ndritën e ijeve. Edhe Norti që do më bënte një poezi. Lepurush, Darka. Ua. A tash, po si e bërë këtë? Sunat e fushkryjës janë legenda. Ua. E kanë montu rreth e rrotull tu ku po bëjmë ne kampin me dinamit. Edhe më tha i shoku që e kena bo me dopja dinamit që po erdi kafsha edhe ta vrasim dhe ta pjekim. Edhe shpjekur mirë në fakt. Po, fix. Ta një sigur u qetsova të them të drejtën, edhe ftohtë sigur nuk kam më. Jo, po s'ka se... Madje? Kanë fillua ta kanë desë dhe kondicionerin besoj. Po, ke dhe drejtë që po filloj të kem edhe pak vapë, madje. Unë edhe po kulloj, rëfës. Ta kisha e që fare këtë më mirë? Po jo me se doni... Po jo, për shumë zet Zjarë! Zjarë, po të po t'ishtë pylli Norti! Po t'ishtë pylli Norti! Të lutë për diqka! Një sekund! Alo, Budal, që ki po? Po të ta shqil dhe kondicioner në i zami, Budal, ta shqil dhe është gjysë për dhe mali! Norti! Po... Tani, do më dishen vezat! Po jo, më le përse, do shkojmë ti dhe minuirë!